Ashtu si dhe prej disa vitesh tradita e do, këtë dhjetor para Krishtlindjeve, Big Brother VIP Albania do të vi pranë shqiptarëve, por se në cilën datë ende nuk dihet dhe me sa duket dilemës më të madhe do t'i vi fundi këtë të hënë. Ka qenë vetë Sara Hoxha, e cila është dhe producentja e këtij formati, ajo e cila ka vendosur që t'i përgjigjet një prej ndjekësve të saj. Këtë përgjigje Sara e ka ndarë dhe me mijëra shqiptarë të tjerë, të cilët po ashtu si nusja e ndjekësit të një prej pronareve të Top Channel janë kurios për të ditur datën se kur do të startoj ky format. "Kur fillon Bigu?" më pyet nusja, i ka shkruar ndjekësi në privat Sarës, e cila ja ka bërë të ditur që përgjigjen do ta marri sot. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.